Pastiqe tradicionale shqiptare me petë. Po na e përgatit mami edhe Eva, si të shikoni një herë po përgatit brumin për petë, me vezë, pak ujë, një qik kripë edhe është gati, do 3-4 petë në fund të tepsisë, që t'i shtrojmë, edhe pastaj ja do përgatitim mbushjen me makarona brënda. Është receta shumë e vjetër, si që bëhej një herë në një kohë pastiqe tradicionale shqiptare, por shumë nuk e din këtë recete, e din atë që bëhet pa petë, edhe disa e thonë byrek me makarona, po kjo është originalja si që e bënte gjyshja, edhe e vazhdojmë edhe në tradit. Në shumë zona të Shqipërisë, kur e kam postuar edhe herë të tjera, më kanë thënë që ashtu e përgatitin edhe ata, pastaj shumë nuk e din këtë recetë, edhe mendojnë se ky quhet byrek me makarona. Mund ta thoni si të doni, neve këtë e themi pastiqe tradicionale, me që kjo është ajo që kemi përgatitur shumë vjet përpara, edhe e përgatitim edhe sot e kësaj dite në këtë mënyrë. Si të shikoni, brenda i hodhëm vezët, i hodhëm qumësht, gjalpë, të gjitha këto gjërat që duhen, që e bëni dhe juve pastiqen që e bëni pa petë, vetëm që neve i shtrojmë dhe petët në fund, nga lart pak vaj ulliri, petët i mbledhim një nga një, edhe midis petëve hedhim prap vaj që të mos ngjiten me njëra tjetrën, shumë do thoni tani buk me buk, atëherë në ato kohë njerëz ashtu bënin buk me buk, se ishin familjet shumë të mëdha, kishin shumë pjesëtarë, edhe si do ngopeshin të gjithë që kështu përpiqeshin nënat e shkreta të përgatisnin një gatim që të ngopej e gjithë familja. Neve sot e bëjmë edhe për merak, edhe për mall, për të gjitha këto, edhe për shije, se del një shije fantastike, dhe po ua tregojmë edhe juve këtu se si e përgatitim neve pastiqen shqiptare, do me thënë. E vum në furrë të piqet, edhe mund të shikoni rezultatin që del perfekt. Mund ta shijoni me kos, me çfarë të doni juve, edhe kështu thjesht ta hani, shikoni se sa i mirë që doli. Të kënaq shpirtin. Provojeni edhe më thoni në kjo se u pëlqen, ose në kjo se e përgatit në juve kështu si neve. Të kaloni një ditë të bukur. Ciao, ciao!